Një mbrëmje mbushur me emocione dhe interpretime të veçanta ishte ajo e të dieles në kishën franceskane nga kori Siparantum i Pejës, i ardhur me ftesë të shoqërisë kulturore Ilirikum Mishteshën Franceskut. Ky kori përbër nga 50 antarë solli disa prej kryeveprave botërore dhe të artistëve shqiptar të muzikës klasike. Sanctus të falem o kryq, Magnificat, Benedictus, por si fleta edhi të Zotit e të tjerë, ishin disa nga pjesët e interpretuara. Dirigjenti Memlik Elmendi falenderon organizatorët për ftesën, ndërsa ndalet tek rrugtimi që ky kor ka bërë që prej themelimit të tij 2 vite më parë. Ne vim për herën e parë në Shqipëri, për herën e parë në kryeqendrën ndoshta të artit në Shqipëri. Prandaj me gjithë dëshirë kemi ardhur me ftesën e shoqatës kulturore Ilirikum dhe kishës natyrisht kësaj rrade, të cilat duhet t'i falenderojmë edhe shumë patër Aleksandër Tanushit, i cili na ka ftu dhe bashkarisht po realizojmë një koncert të tillë. Për 2 vite e gjysmë formim ne kemi qenë 3 herë rradhazi në Kroaci, pastaj në festivalin ndërkombëtar të korëve botërore në Francë, Nancy Vuj du Mond. Ishim në Rom dhe Vatikan muajin e kaluar, së fundmi në festivalin e skenës muzikës serioze shqiptare në Maqedoni. I krijuar nga vullneti liri qytetarve nga zonat ndryshme të Kosovës, Siparantum ka realizuar me sukses veprat kompozitorve të njohur botëror. Ai përbëhet nga interpretues solo, kori i fëmijëve, ai i femrave, meshkujve dhe i përzier. Interpretimi për herë të parë në Shkodër ishte një dhuratë për festën e Pashkëve nga shoqëria Ilirikum.